Po çka përfitën kësë, kër Beogradi është të dhese i kësaj, po heqë më qa kope i tina. A të shka kur gjo, pa i qëfar në Shqiptari është e Tiranë. Vëqeq. I batom në Vëqeq, po i bëjmë dhe. A kini ndje këto mini Schengenin, a mendoni që përfiton t'i qka Kosova prej ti? Jo, më që përfitume. Kjo e Tiranë ka po, këtë bërdoge ka po. Na jemi vlazër, ama aj veç ja ka fuqë, është të këtërëm. Edhe në Schengen gabimi maj madhë është që s'ka qenë njëri pri Kosovës edhe jo me shkue, me thirë buqqicat edhe pse e delë në televizion para një muje thëtë të zësali jo maj madhë në qaj buqqici edhe unë e kom penzionin atje, e kom penzionin edhe se marë për sërbis. Masakra nuk falen, më të rem, që s'kallaj, se më të vërdet kanë ra, kanë mytë, kanë bëhe. Zdo me thonë që ta që Vuqiqi o kona të rëskaj, në është ta s'ka liftuaj, po ka liftuaj qetri, po Sërbia, lo, s'podija dhe s'ka pëdojnë, për në e këna fitu mo këtë Republikë të Kosovës që gjithar këna jekë. Nuk e besoj, zdi që fiton në shka Kosova, dhe se këmë përcjel krejt, po nuk e mendoj. Po, di shka e këmë, po nuk e di, nuk e mendoj, se përfiton di shka për e të formë tina. Normal, su konë mirë, po, që ka të bëjsh? A jeni shua, jeni muzikë kure kemi pa të takimi në Tiranë? Jo, jemi. Nuk në karë mirë. Nuk në karë mirë. E kemi rezultatin tonë për shtetësi tonën dhe sovranitetin, dignitetin dhe moralin që gjdo poplit duke mos më huë poplit shqiptarë. Kërshit tjerve. E me këtë rezultat dhe kryministit qëmënis, po më doko të sukur më ne e bo 8-2. E dhe një rezultat 8 me heq, që ne mësë me egzistu si njerës. Mas pari, mësë me pas kultivim në dërmjet shqiptarve, edhe e ka shti lavrasën shqiptare. E ka, ja, ne ka dhonë, ne i ka marë umëlcinat e ne ka dhonë thikat më premës veti. Kur që tjetër? Ju përshëndes, bëni të fala shumë, kryeministrit, a ka ma keqë se mështë me konë vetë vetja. Kaqë, ditën mirë.